Nata e parë e Mik Festival në teatrin Andon Zako Çajupi të qytetit të Korçës u qel me muzikën gjermane në interpretimin e Elda Laro në piano, në violin Magdalena Hens dhe Andre Robles për të vijuar më pas me tingujt e muzikës kubane tek sheshi i pazarit të vjetër. Me shumë emocione, e kam me të vërtet shumë të vështirë, çdo herë që kthehem në Shqipëri, janë emocione kompletira, emocione shumë të forta, edhe shumë me ndjej vetëm dhe me shumë përgjithësi, edhe po gjithë që kja të më thënë është e lidhur me knasin time shumë të madhe që jam këtu. Për 4 net me radhë, Festivali i Muzikës Internacionale do të ndalet në pika dhe atraksionet më interesante të juglindjes, ku do të sjellë ritëm, interpretim dhe muzikë të zgjedhur nga artistët pjesëmarrës, jo vetëm vendas, por edhe të huaj. Sopranoja me famë botërore Inva Mula, një herazi edhe drejtore artistike e këtij festivali, zbulon disa nga surprizat e këtij viti. Që ky edicion i katërt është një edicion i cili shpaloset me ngjyra të ndryshme, me shtete të ndryshme, me gjuhë të ndryshme, me zhanre të ndryshme. Dhe ne sot e hapi sigurisht me muzikën klasike, i bëjmë omazh muzikës gjermane për të vazhduar në një natë të paharruar me muzikën kubane, për ta ndezur pazarin, sheshin e pazarit, për të vazhduar nesër me një aktivitet për të dalë nga muret e Korçës, për të shkuar edhe në vende ku ka nevojë që të promovohen. Si do thoja që është një koncert i mrekullueshëm i zanaturkut me grupin e të rinjve, me kitar, me balet, për të ardhur përpara katedrales me muzikën greke. Janë disa vajza të mrekullueshme nga Kosova, është një grup vokal i cili këndon a cappella. Dhe për të kulmuar fundin, finalen e festivalit me Olen Cezarin dhe grupin e tij që vjen nga Italia. Mik Festival, i cili është në edicionin e tij të katërt, do të përmbyllet me një koncert në mes të liçenit të Prespës, tek ishulli Maligrad.